Rama nuk ka ndikim në SPAK, në SPAK realisht ka ende ndikim Ilir Meta me Sali Berishën, sepse atje ka disa element prokuror, cilët kanë qenë edhe më parë, dhe që ata në një mënyrë, anë një tjetër, kanë qenë të lidhur me Sali Berishën, kanë qenë të lidhur me Argita Berishën, po sa qërishtë, jo thjesht dhe vetëm, se dikush edhe ka mbaruar bashkë me të, dhe më thënë, kanë qenë bashkë në fakultetin e drejtësisë dhe i kanë ruajtur miqësit, por edhe të qenërit e saj pedagoge dhe pastaj më vonë të qenërit e saj bia e kryetarit këshillit lartë drejtësisë, ti e mëronte, i shkarkonte, i lëvizte, nga një transferonte në një vend të tjetrin gjyqtare, prokurore të tjera, pra duke qenë ajo një potente në këtë drejtim që ka qenë shefe kuadrit dhe i ka bërë mirë në thonjë za këto punë, ajo ka dhe njerëzit e vetë edhe në SPAK edhe në gjukatë e posaqme e të tjera, bashkë me Sali Berishën, si kurse dhe me Ilir Metën. Që që këta ende kanë ndikim, por kuptohet, ndikim ka një pjesë të SPAK, por të gvendimarja kryesore e SPAK, aty duhet, si pas meje, në më thënë, janë të mbyllura, pamërësisht që u bjet aqë fort atyre dyrve, sa zhurme e madhe që u bjet dyrve, bëjnë që edhe dumani me shokë të tërhiqet edhe të zvarrisi proceset, të zvarrisi, por jo që ti kaloj me mos ndëshkim këtu, do më dhenë janë të mbyllura, në këtë aspekt të mbyllura dyrë, aqë më shumë, që pas dyre janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, i cili po e monitoron në mënyrë perfekte SPAK-u. Kështu që në këtë drejtim, e kam fjallën skandikim Rama, po problemi është që Rama ka një përgjegjësi edhe këtë tashme ai duhet të shikoj me sy autokritik dhe ma dje edhe qëndrimet e veta duhet tashme të shikoj pikrisht me qka u ka ndodhur disa varcve të ti, sepse dakord jemi që çdo njeri, do më thënë, e ka përgjegjësinë e vetë, e merë detyrën dhe duhet ta zbatoj në bazë të kushtetutës dhe ligjeve dhe po se zbatoj ndëshkohet individualisht, s'ka përgjegjësi kolektive, po ka përgjegjësi individuale, kushdo që bën krim do dënohet për krimin, por nga ana tjetër, derisa e heq na ministër, e hoqe sepse dyshove diçka, po kur dyshon diçka dhe heq na ministër, e heq për nuk e hoqe për aftësi, po hoqe për pa aftësi, atëre mos e qo atje, ku a i demin mund të beje dhe më të madhë. Kështu që në këta aspektë, nëse do t'i vërtetohen, do t'i provohen akuzat në gjukatë dhe do të marri dënimin e merituar nga gjukata beqja, Rama duhet të pozicionohet dhe duhet të nxjerrë përgjegjësinë morale edhe të vetes vetë.